Goca edhe çuna, çfarë nuk kam zbuluar këto kohë dhe dua ta ndaj me ju një nga ato gjërat që unë kam zbuluar. Sapo kam porositur, sapo ka ardhur në fakt, sapo është kolagjenin e peshkut. Më keni parë që kam pirë kolagjenin e mishit dhe kam bërë 3 muaj pushim, tani po fillojnë prap kolagjenin, por të peshkut këtë herë. Por duke qenë se çdo darkë pi çajin e dobësimit, por pi edhe magnezin, që është një gjë për mua e domosdoshme, atëherë nuk dua të pi kaq shumë. Dhe gjëja më e mirë që mund të bësh është i kombinosh të dyja. Dhe ndërkohë ke super lëkurë të mirë, flok të shëndetshme, thonjë të shëndetshëm, lëkurë, apo e thash lëkurë. Edhe një sistem nervor super të qetë dhe një gjumë shumë të rehatshëm, i bën të dyja bashkë edhe nuk di domethënë. Duke u rritur kupton se sa e rëndësishme është të merresh me shëndetin tënd të brendshëm apo bukurinë tënde të brendshme. Nëse gjithsesi vendosim një lug kolagjen, një skup e ka vet magnezi brenda, e përzjejmë. Tani do të provoj për herë të parë bashkë me ju shihen, se di se si është. E mirë është sepse magnezi ka limon, edhe thyen pak shijen e kolagjenit të peshkut, ka pak fare aromë, por që nuk është problem fare për ta pirë. Gëzuar!